Durrësi rihy në hartën e shpërndarjes gjeografike të rasteve aktive me COVID-19 në vendin tonë. Pas më shumë se 2 javësh, pas një rast të ri dhe 3 ditë pasi doli krejtësisht nga harta gjeografike e rasteve aktive, pasi 42 pacientët e prekur rezultonin të shëruar, qyteti bregdetar shënon këtë fillim jave një rast të ri. Në përdisimin e të dhënave nga Ministria e Shëndetësisë, specialistja e Institutit të Shëndetit Publik, Eugena Tomini, konfirmoi se 8 janë rastet në 24 orët e fundit, një prej të cilve në Durrës. Pasi ka kaluar një fundjavë të qetë, ku qytetarët shijuan ditën e diel, kryesisht në bregdet, aq sa dukej si një ditë normale, kjo fillim jave shënoi një rast të ri. Nuk bëhet e ditur nëse rasti pozitiv me koronavirus është pjesë e zinxhirit të rasteve të mëparshme, apo është një vatër e re infeksionit, por dyshohet se personi i infektuar është një 71 vjeçar, banues në lagjen 13 të zonës së plazhit, i cili momentalisht është izoluar në banesë dhe paraqitet në gjendje të mirë. Sot nisi një lehtësimi masave shtrënguese me shtimin e zonave të gjelbërta, lejimin e shërbimit taksi ndër qytetas me 2 pasagjer të së njëjtës familje, si dhe lehtësimi për të riadesuarit që janë me banim në zonat e kuqe, të cilët do të vetë karantinohen në banesë. Ky lehtësim masash u karakterizua që në ditën e parë të javës, ku më shumë aktivitete private hapën qepenat, në rrugë kishte më shumë njerëz dhe lëvizje, ndërkohë që qytetarët duke se po përpiqen që të respektojnë masat sociale. Por, rifutja e qytetit në shpërndarjen gjeografike të rasteve aktive tregoi se nuk kemi shpëtuar nga COVID-19.